Ndihmës sekretarja amerikane e shtetit Victoria Nuland nuk pranoi të komentonte lidhur me përhapjen e një bisede private telefonike të inqizuar Shehtazi, ku ajo bën komente të pakëndshme lidhur me Bashkimin Evropian. Zonja Nuland ka kërkuar falje për komentet që kanë gjallur reagime të forta, mes të tjerëve edhe nga kancelaria gjermane Angela Merkel. Senati miratoi kandidatin e presidentit Obama, senatorin Max Baucus, si ambasadorin e ardhshëm të Shteteve të Bashkuara në Kinë. Papunësia në Shtetet e Bashkuara ra me 0.1% në janar, duke arritur në 6.6%, niveli më i ulët që prej vitit 2008. 50 vjet më parë, katër anëtarët e famshëm të grupit Beatles u shfaqën për herë të parë në programin televiziv Ed Sullivan Show. Rreth 73.000 shikues ndoqën djemt nga Liverpooli të debutonin në ekranin e televizionit amerikan.